Zoti Vishta, jeni ankuar se flitet në fakt për një afat relativisht të shkurtër dhe se nuk ka kohë për të paraqitur dokumentacionin e nevojshëm për vettingun në radhë të policisë. Çfarë ka ndodhur konkretisht dhe çfarë keni kërkuar nga ministri Xhafaj? Mirëmbrëma. Sot sindikata punojësve të policisë dorëzoi një kërkesë ministrit Xhafa në lidhje me shtyrjen e afatit të procesit të vettingut, sidomos të dorëzimit të tre formularëve, deklarimit pasurisë edhe dy formularëve të tjerë, pasi koha për cilën kërkon ligji për ta realizu deklarimin e këtyre tre formularëve, duke pas një volum kërkesash në lidhje me plotësimin e tyre dhe sigurimin e dokumentacionit dhe deklaratave nga shumë institucione për të plotësu përfundimisht deklaratat, tre formularët dhe këto deklaratat për çdo formular, ne kërkum nga kërkesat e shumëta që kanë ardhur në sindikat, kërkum ministrit që minimumin të shtyjë një muaj procesin e dorëzimit të deklaratave dhe formularëve. Pasi data e dorëzimit tyre po afron, është data 5 maj, pasi vetë ligji ka hyrë në fuqi me datën 5 prill të 2018. Kjo është një nevojë e domosdoshme, pasi punojësit e policisë në mërëndë një periudhë e kaq të shkurtër, duke pasur edhe ngarkesat për realizimin e detyrave tyre në sektor të caktuar, kanë hasur shumë vështirësi në sigurimin e deklaratave, qofshin në përmjet bankave, ashtu edhe në institucionet e tjera shtetërore. Mirë po, mos dorëzimi i deklaratave në kohën dhe afatin e caktuar, i vendosë punojës për kohën e pamjaftushme që kanë në dispozicion, i vendosë punojës të policisë para një dileme, ku një pjesë e tyre që kanë mbush moshën 27 vjeç, për shkak edhe të formimit të tyre dhe të pamjaftushmërisë për ta plotësu këto deklarata, ose në qoftë se këto deklarata do të plotësohen me të meta, duke pas edhe mangësi në deklarimin e pasurisë, ty në punojës të policisë rrezikojnë të humin jo vetëm pensionin e parakoshëm, pagën kalimtare dhe pensionin suplementar. Dhe kështu njëkohësisht humbin edhe gjithë karjerën, pagesën për karjerën që kanë kryer në polici. Kjo i ka sjell punojës të policisë në vështirësi dhe për të vendosë nëse do të qëndrojnë në polici, do të mbushin këto formular për puthje me ligjin, brenda kësaj periudhe kaq të shkurtër. Fakti që deri tani një pjesë e mirë punojësve të policisë kanë filluar të përgatisin edhe kërkesat për largim, paktën nga informacionet që kemi, për vetëm për drejtorinë e Tiranës kanë bërë kërkesë për largim rrëth 60 punojës policie. Me që edhe sa i bindur jeni që kërkesat për largim kanë të bëjnë me këtë çështje? Po sepse kërkesat për largim kanë bëjnë edhe me problemet që kanë vetë punojësit, të cilët kanë pas gjatë kohës i shërbimit, kanë pas edhe problematikat e veta, që ofshin me gjukatat, me prokurin, apo edhe me aktivitetet i tjera të paligjshme që mund të jenë, dhe edhe në këtë kategori largimesh janë edhe kjo kategori punojësish. Por në afrimin e datës të dorëzimit të deklaratave do vërtetohet plotësisht se sa punojës policie për shkak të mos plotësimit të këtyre deklaratave do detyrohen të bëjë kërkesën për largim nga policia, pasi ato rrezikojnë për mos rrezikuar humbjen e përfitimeve të tjera që parashikon ligji të pagës kalimtare dhe pensionit suplementar. E qartë, zoti Vishta, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë për Radio Televizion Ora News.